shëmtuar e onkologjikut, na tregon pa diskutim sa shumë pun kemi për të bërë, po dhe sa shumë pun kemi bërë, që të pastrojmë sistemin nga metastazat e brëndshme të ti. Ka shumë lumë të akumuluar në këto 30 vite. Dhe po të shtosh dhe lumi politik, pastaj situata bëhet akoma me komplikuar. Ndaj, nëse doni të kontriboni, të paktën mos shtoni lumin, këtë kontribut e keni në dorë, të mos e bëni, por nëse ju duket e vëshme, të mos ndërhyni nga vendi. Ta bëni, ministra ka të drejtën e saj. Ne jemi të detyruar të pastrojmë lumin që keni krijuar me abuzime tuaja. Situata e onkologjikut nuk doli sot, aty ishte edhe para 30 vjetës. Çfarë bët ju? Ju çfarë bët, se ne i shkuam deri në fund, e analizuam deri në fund me struktura tona përgjese, prandaj doli në drita i zullum, se në të kundër do vazhdonte, ti ishte ashtu, si që kishit lën ju. Bëni politikë sa të doni, është në drejtën tuaj, por unë si ministre, si bashkëshorte, zonja Çupi, ju të rregjë vëmendjen, zonja Çupi, interpelancën e ka kërkuar zonja Gjergji, keni respekt për kolegen tuaj. Do i ktheni ajo përgjigje, nuk ka nevojë ta ktheni ju përgjigje nga vendi. Dakor? A keni shpirt që vazhdoni dhe bëni politik me këtë situatë, se po ju them edhe një herë, situata është vërtet shqetësuese dhe vërtet u ngritëm në nivelin e marrjes së masave emergjente. Ndërkohë, sa i përket faktit të mungesës ilaçeve apo medikamenteve, dit ju them me përgjegjësi të plotë që është reduktuar në minimum kontrasti i të sot mes me të kaluarën. Nuk ishte e largët koha ku gjithë qytetarët duhet të vini në Tiranë për të marrë shërbimin e kemioterapisë. Apo kur buxhetet për medikamente tumoriale dhe lista e barnave të rimbursueshme kujtoi 4 herë më e ulët në kohën tuaj, ishte e varfër në opsione dhe në medikamente. Patjetër ka nevojë akoma më shumë për të punuar. Po ju të rriqë edhe njerë vëmëndjen, mos ndërryni nga vëndi, do të ishtoj ko ministrës nëse ju vazhdoni me ndërryni nga vëndi, ashtë më te për që në publik nuk dëgjojni fare, thjesht pengoni tjetëri që është duke falur. Ashtu si që kemi bërë dherë tani, me gjithë punët e mira, shkoni, keni aty, shikojni dhe krenoni me to. 70 deri në 80 pacient në ditë marrin shërbim në spitalin onkologjik, 160 marrin shërbimin e radioterapisë, shërbimin e radioterapisë në ditë, falë atyre pajisjeve, atyre akseleratorve. Sa i përket brakiterapisë, po pa tjetër kemi punuar gjatë periudhe, nuk kemi ndëjtur, e kemi vënë në punë, ajo është një pajisje e cila kërkon ekspertisë të lartë, ja, kanë ardhur ekspertët e Agjencisë Ndërkombëtare Europiane Atomike të Vjenës, të cilët po asistojnë dhe brenda muajit korrik ajo pajisje do të vjetë në punë, ashtu dhe ortovoltazhi gjithashtu brenda muajit korrik do të vjetë në punë. Sa i përket rekomandimeve të KLSH-s, ndryshe nga sa pretendoni, e vërteta është se çdo rekomandim ka një analizë të hollësishme dhe në çdo rast janë të identifikuara problematikat e shfaqura, janë hartuar planet e punës përkatëse për të reflektuar çdo rekomandim të dhënë. Shumë prej tyre sot që flasim janë marë masat përkatëse dhe janë deleguar dhe strukturave përgjese. Dhe gjithashtu më lejoni të them që po, si që cituat edhe ju vetë, ne kemi sot një plan kombëtar kundër kancerit 2023-2026 që parasheh dhe forcimin e mëtejshëm të programeve depistuese, diagnostikimin e hershëm, rritjen e ndërgjegjësimit dhe padyshim përmirësimin e mëtejshëm të cilësisë së trajtimit. Shumë faleminderit. Edhe një herë, koleg. Nuk